Posso andare? Te lo chiamo apre. Zatrapci, Ma questo è che c'è? Por nuk më ndimon. Jo, vraven qik dorën. Aktoria njohur Luli Bitri prej vitesh jetën e saj artistike ka zhvilluar mes Shqipërisë dhe Romës. E po kështu, edhe në profesion ka qenë dyzuar mes teatrit dhe filmit. Personazhin e fundit e jetëson në teatr. Kjo eksperiencë është unike, jo vetëm se rikthehet në dashurinë e saj për skenën, por edhe se propozimi vjen nga regjizori e aktori famshëm, Michele Placido. Shkova në këtë festival për të tërhequr çmimin, vetëm natën e fundit ku bëj ndarje çmimeve. Fakti që mora çmimin aktoria më e mirë ishte emocionuese. Fakti që Michele Placido ishte një nga aktorët që mori aktori më i mirë ishte prapë emocionuese. Po, më fatësielse ishte sepse pikërisht në atë njohje ai më propozoi që kishte në dorë këtë vepër dhe kishte nevojë për një aktore që të luante rolin e sopranos çeke Teresa Stolz. Ishte një nevojë e brendshme një aktore që të bëjë një rol në teatr, me të gjitha unë që jam shumë e lidhur me teatrin. Por më tepër pas dy roleve të jetë dhe dramatik, le të themi, tek Amnistia e Bujar Alimanit dhe tek Dimi ke destino avroi Peter Marçies, kisha nevoj për pak alegri, për pak për një rol domethënë komplet ndryshe. Edhe për më tepër në teatr, për krah Michele Placido ose Isabella Ferrari, që janë dy nga emrat që janë pjesë e historisë teatrit dhe kinemas italiane. Bitri jetëson një rol mitik, atë të sopranës çeke, Teresa Stolz, e konsideruar si muza dhe dashura sekrete e kompozitorit të famshëm italian Giuseppe Verdi. Faqja zhvilloi me rastin e 200 vjetorit të lindjes së Verdit, edhe zhvilloi në një hapësirë terme di Caracalla quhet, në mes rrënojave romake, pjesë e historisë romake. U ndjeva shumë mirë në atë petk sepse besoj se brenda çdo femre është një dëshirë që të rikthehet atyre viteve, atyre kohërave, të atij lloj poti, të atij vetëndjerit të atyre femrave. Ishte shumë bukur. Por më tepër më emocionuan kostumistët kur më thanë që ti ke një përgjegjësi shumë të madhe, sepse ti po vesh fustanin që është çepur posaçërisht për një nga sopranot më të mëdha të botës që ka ardhur të këndojë në teatrin e operave të Romës. Bashkëpunimin me kastin italian e cilëson të veçantë dhe mbi të gjitha thos se ka marrë shumë komplimente për shkollën tonë në teatr. Më u bën komplimente për shkollën, për metodën ku un kam studiuar, edhe u ndjeva krenare jo për veten time, po për ata që më kanë mësuar edhe për traditën e aktrimit që kemi ne në Shqipëri. Shpesh rolet në ngjurë në jetën e një aktori. E fatkesisht mbeten në gjurëm të personajëve, sepse aktori është gjithmonë në kërkim, nuk e di, varet edhe se sa thell i hyet kërkimit për të shndruar, për të ofruar një personajit tjilë. Do thoja që pas rolit të Elsës më mbetën ca doza trishtimi, ca doza melankolie, kështu të panevojshme që ndonjëherë nuk i kuptoj as vetë. Megjithatë, e rëndësishme është që nga një rol tek tjetri aktori janë gjithmonë nga e para. Se posso si. Fat në jetën e një artisti cilëson bashkëpunimin me më të mirët. No, magari anche tu puoi darci una mano. Ndje me fatë sepse kam luajtur me më të mirët, më është dhënë mundësia të luaj me më të mirët e teatrit dhe të kinemas si regjizore dhe partner që në fillimet e mija. Edhe sot e kësaj dite vazhdoj të punoj me më të mirët, ashtu edhe në Itali. Kinemane kam nisur me Anagnostin. Në momentin që unë kam bërë një mini audicion me të për të më dhënë rolin, ishte rol dytësor, po shumë rol pikant dhe një nga rolet që është përmendur si i bërë mirë prej meje. Më tha vajzë ti e meriton këtë rol, ti do jesh pjesë e stafit dhe kjo do jetë trampolin që ti të tregosh talentin tënd. Non credo. Artin e cilëson dashuri pa kushte dhe dëshiron të mbaj larg komerciales. Serrande, disturbato dal rumore della città. Arti është dashuri. Nëse nuk ka dashuri, kthehet në komerç, kthehet në tregti. Edhe nuk ekziston më. Rikthehet në Tiranë për bashkëpunim me regjizorin Eri Kreshnik Saraçi, në një film të shkurtër, krah aktorit të njohur Ndriçim Xhepa.
kthehem sërish pran aktrimit me Ndeshim Xhepën, që dikur e la Shqipërinë nga Closer, që luaj për krah Ndeshim Xhepës, është si të kthehem në shtëpi. Domethënë titulli i filmit quhet Më në fund në shtëpi. Për mua është një rikthim në shtëpi të luaj për krah Ndeshim Xhepës. Është një histori familjare, në një udhtim janë krizat familjare, degradimi i dashurisë, gjithçka që kthehet në detyrim, në monotoni, pasojat që lë kjo tek fëmijët. Është një film i shkurtër, koncentrat, simbolik. Jemi akoma në fazë provash, nisim xhirimet nga data 4 shtator. Rolet dramatike. Duket se kohët e fundit janë prerë për të, megjithëse nuk përjashton se e grish edhe një rol komik. Aktorës i ndodh që bashkëpunimet me regjizor të ndryshëm i rikthehet. Dhe pikërisht, ajo ka dy projekte, me Bujar Alimanin dhe Peter Macias. Me Bujar Alimanin do jetë filmi Gold, që është akoma në fazën përgatitore, ku do luaj sërish në rolin e një nëne. Një rolin e një nëne, rol dramatik, sigurisht, sepse filmat e Alimanit janë dramatik. Do jem sërish protagonistja e filmit të Peter Macias, Madame Paulette, që mendojmë ta xhirojmë në Paris, po është akoma, është rol, sigurisht dhe ky është rol dramatik. Unë jam edhe komike, por me sa duket kanë filluar të eksperimentojnë, të më kanalizojnë. Po, do bëj dhe role komik, sigurisht. Malani çik makinën, brenda dhe jashtë. Të jesh aktore nuk është e lehtë. Edhe pushimet bëhen të kondicionuar. Po, nuk më kanë lënë kohë për shumë pushim, po edhe pse kam parashikuar të bëj pushime në mal, ndoshta sepse jemi pak të kufizuar me detin, nuk duhet marrim shumë diell. Këto të paktën janë udhëzimet për një aktore që ka ndërmend të punojë në kinema. Luli Bitri ka njohur sukses në teatr dhe kinema. U dy rolet e fundit, Ajelsës dhe Alinës i ka ndëruar plot 8 çmime në festivalet të ndryshme të filmit në Europë. Por është rast i rallë kur profesioni dhe jeta personale shkojnë paralelisht mirë. Me Bitrin fatmirësisht ka ndodhur kjo gjë. Jeta ime personale është e përmbushur, sepse kam familjen time, të rinë dhe të vjetrën, që është një. Për mua edhe unë kam pas periudat caktura që jam kushtuar familjes sime dhe kam mjaftuar shumë kohë për t'ju kushtuar familjes edhe sigurisht edhe vetes sime dhe dëshirave të mia. Tashmë krahas realizimit të personazheve në kinema, ka edhe një projekt të ri, çka do të thotë për Bitrin një jetë e re. Unë nuk kam përdorur asnjë strategji për gjërat kanë ardhur vetvetiu që të përmbushen ato nevoja që kanë qenë më urgjente. Edhe mendoj se tashmë e kam prekur si kineman dhe teatrin në Itali. Kam krijuar lidhjet e mia shumë domosdoshme, kam agentin tim. Jam më në brëndësi të mënyrës se si funksionojnë gjërat si në kinema dhe në teatr. Mendoj se është koha të zgjeroj kufit. Stacioni i arsyeshëm i Parisit. Faleminderit.